Thjesht do përshëndes. Më tregu pak rreth kësaj shfaqje, është hera parë në faqe të vegjëlit ngjiten në skenë në teatr për të luajtur dhe çfarë shfaqje luajtën ata? Sigurisht që bëhet fjalë për një film shumë të bukur që merr zanati dhe nga kurset e aktrimit në Qendrën Kulturore të Fëmijëve dhe janë përfshirë 21 fëmijë në një shfaqje që në fakt është ndarë në 7 pjesë. Fillimisht është prezantuar letërimi një shfaqje folklore që lidhet me legjendën e Roza Fatit, por më pas janë prezantuar edhe element që kanë të bëjnë në fakt me përditshmërinë e fëmijëve dhe të prindërve. Ka qenë nevoja për të përcjellë mesazhe për mënyrën se si zhvillohet jeta sot, por edhe për të transmetuar disa element që ndërlidhin përfitimtarinë mes prindërve dhe fëmijëve në mënyrë se si. Pra është një shfaqje e cila është edhe edukative, duke qenë se përcjell mesazhe për fëmijët e prindërit dhe shoqë, sa ka qenë mbushur plot pak nga pamja që po transmetojmë. Po ka qenë një shfaqje që realisht për shkak edhe të kërkesës së lartë që pati është vendosur që të ritransmetohet sërish me shumë gjatë në datë 8 maj, kjo pas kërkesës dhe fluksit që pati, duket se në fakt të gjithë i kanë pritur jo thjesht shfaqjen, por edhe nevojën për të parë në skenë artistë vegjël që po rriten dhe ashtu si që tatë dhe ju, disa për tyre dhe ndrojnë të jenë aktorë të së nesëm dhe ndorës të aktorën hapat e parë që i nisin, por edhe të kështu që është kujdesur që ajo që farë të transmitohet, të ketë një lidhje shumë të mirë në mes të përditshmërisë që kanë brenda familjes, fëmijët në njëri tjetrin, por edhe të ndërlidhjeve të ndryshme mes Gjergj, është diçka e zakonshme në qytetin e Lezhës, apo ndodhë rralë që të vegjët të luajnë teatr? Në fakt, kjo është hera parë që të vegjët të gjithin në skenë një format ka që tjilë dhe mund të themi dediku edhe profesional. Dhe pa dushim, kam përshtypjen, janë të gjithë emocionuar të vegjët që ti i ke marrë në intervist. Indjekim në këto momente. Në dashëm një muaj e gjysh, duke marë parasyrë në letësirë, unë e kam shtepin pra 5 km në nga Lezhë, me dashët të mele fugonin e të vija. Por kjo ishte një eksperiencë shumë e bukër, në letësirë nuk dhe të harroj kur. Publiku me duar të rëkitit e vetë, të thëmë të drejtë më emocionoj, e me dashët të mbaja nga të emocionit që të jebë një transmitim sa më të mirë, sepse kam dhe gjuar që nëse ke emocion, nështë të mund të vite edhe turp dhe ndajtë mund kesh fri. Sa po mbaruam shfaqen me titull Roza Fati, kemi dalë shumë kënaqur dhe të entuziazmuar nga kjo shfaqe me të vërtetë suksesshme që meritën kryesore kanë fëmijët e qytetit Lezhës. Shfaqja vërtet e ka titullin Roza Fati, por ne kemi bërë 7 pjesë të ndryshme me tekste të ndryshme që prekin problematika të ndryshme dhe me të vërtet publiku e priti shumë mirë shfaqen, kishte shumë fëmijë shkollash, edhe shpresojmë që kjo traditë kulturore të vazhdojë sepse ku ka kulturë ka shpresë. Qendra kulturore e fëmijëve është tani tashmë është një vatër ku çdo ditë më tepër po tregon që nga kjo qendër mund të rriten artistë nga të vegjël mund bëhen artistë më. Gjergj Figuri, unë të falenderoj për këtë material të bukur, këtë intervistë dhe këtë raportim. Faleminderit.